në mal është një pasion që ka shumë njerëz. Studime të ndryshme tregojnë se një ecje në mal kërkon një kujdes të veçantë, sidomos në zgjedhjen e objekteve të ndryshme që ju vinë në ndihmë për të mos pasur vështirësi gjatë këtij rrugëtimi. Andaj, nëse dëshiron që ecja në mal të shtojë në masë të madhe gëzimin si dhe sigurinë tuaj, informohuni dhe merrni me vete këto pajisje. Gjithmonë para se të ngjiteni në mal, tregojeni dikujt se ku jeni duke shkuar dhe kur do të ktheheni. Me vete duhet të mbani një çantë shpine që të fusni të gjitha gjërat që do t'i merrni me vete në mal. Këpucë që janë posaçërisht për mal. Siguroni triko ose pantallona, si dhe xhaketë e pullover me mangë të gjata, për ecje në mal që mund të jenë kundër shiut dhe erës, pa marrë parasysh parashikimit të motit. Syza kundër diellit, si dhe një kapel me strehë të gjerë e dorashka. Çantë të ndihmës së shpejtë, ndonjë ilaç për dhimbje koke, fasho, faculeta të lagura. Pajisuni me harta dhe informacione për vendi ku do të shkoni. Mbani duart e lira, informohuni për motin, ruani dhe respektoni natyrën. Hani një mëngjes të mirë dhe gjatë ditës pini ujë. Shijojeni çdo çast nga ky udhëtim dhe mos e harroni aparatin tuaj që të kapni momentet më të bukura gjatë udhëtimit. Unë jam Ledioni. Unë jam Dërsej. Unë jam Lina. Unë jam Adea. Unë jam Rita. Unë jam Anda. Unë jam Dita. Unë jam Zeqiri. Unë jam Bojkeni. Unë jam Kastrioti. Unë jam Taulanti. Unë jam Koravi.
Sa po m'bëhet qeve që jam në mesin e juve, lider të rritët e tozë, shumë po m'bëhet, alo më shumë po m'bëhet qeve që jemi në një destinacion mjaft interesant, apo kemi filluar një rrutë tonën malore, një avanturë tonën malore prej fshatit Vozovc e deri ku unë as vetë nuk e di mirë, po për fillim po duat që pyes kështu se a keni fjetur mirë? Kush po më tregon? Ledionja po më tregon te? A ke fjet mirë? Unë vrovra shumë herë të flej për shkak se të kem energji për ditën e sotme. Bëjke, si ke flejt sot? Shumë mirë. Shumë mirë. Unë rësh pak më vojnë, por fleta mirë. Aha. A më tregu sinqerisht se edhe mu me zim ka zanë gjume, edhe mu njëtë si gjini, me zim ka zanë gjume se shumë po që emocionuar që të pisa të ta bëjmë këtë aventur. Mirë po dua të di nga ju se a jeni të emocionuar. Kush po më tregon? Dorsi. Unë jam shumë i lumtur për ditën e sotme që kena ardhur të ecim në Bozovc. E fëmijët e dashur shumë jam kurioz të di se kush nga ju din se çfarë pajisje do me pasën për me ardhur mal ose çfarë veshje do me pas për me ardhur mal. Kush po më tregon? A? Kush po më tregon? Vigani. Pra të fillojmë prej të këpucët, duhet kemi e para këpucë të mira ose atlete të mira. Pastaj duhet një çantë e mirë, çfarë mund me i nxon pajisjet e malit. Pra duhet kemi edhe majica rezerva, në qoftë se gjersi të mi. Kush ka tjetër diçka për shtuar këto? Rita. Po, unë pajtohem plotësisht me veganin, po përveç atyre që i përmendi vegani, ne duhet të përdorim gjithashtu, ose të kemi gjithashtu edhe pantallona dhe xhaket adekuate, edhe ushqimi duhet të jetë i zgjedhur mirë. Edhe duke ditur faktin që gjithë gjenerata ju janë të kyçur shumë në rrjetet sociale, në telefona shumë po m'bëhet qefi që ju i keni lanë telefonat të shtëpia, apo jo? A i keni lanë? Po. Hajde s'po upim shumë kohë, po fillojme me ecë, bëhemi gati krejt bashk edhe fillojme me i pa bukurit e këtij mali. A jemi gati krejt? Hajde. Lavdëm si je? A je mirë? Mirë, super. Mirë se të dashur tash për momentin jam me lavdrimin i cili faktikisht lavdrimi me ekipin e tij kam filluar të ushtroj një veprimtari mjaft interesante dhe senzacion mjaft interesant në malin Shark. Fillimisht po dua që pyes lavdrim se që sa kohë keni filluar të merreni faktikisht të vini me kuaj në mal. Është viti i parë, fillim. Ne merrna qysh moti që 20 vjet e më tepër, po si atrakcion për turistët kina marrë kuajt dhe i kina ujdis me shala dhe kina fillu me i shëtit në për bjeshk. Pika kryesore është në kodrën e diellit dhe... Në çfarë destinacione i përdorni? Kena 3 pika, si për shembull te stanet e Shipkovicës dhe te stani në Silipashin. Tjera ka në Leshnic, ka edhe pika tjera, mbaret turistët si e kërkojnë. Sa janë të interesuar turistët që të kalirojnë? Turistët janë shumë të interesuar, ka shumë turistë që vinë dhe ka pas si vjetë shumë. Mendojmë edhe vitet tjera, ende më shumë të zgjerojmë këtë atrakcion. Lavdrim, sa është i zhvilluar turizmi, faktikisht, a është i zhvilluar turizmi malor në Tetovës atë sa duhet? Jo, nuk është i zhvilluar sa duhet, mundet edhe më shumë të zhvillohet. Mbaret prej shtetit, komuna... Po komuna, po investon në Tetovë? Jo aq shumë sa duhet, ka mundësi edhe më shumë të investohet. Qatë sa mendoj unë se mundet të investohet edhe më shumë për turizëm. Po. Do më thonë, gjithë kjo aktiviteti juaj është dëshirë vullnetare e banorëve të Tetovës të cilët keni ardhur dhe po ju shtoni këto aktivitete këto. Po, është dëshirë e qytetarëve, mendoj që janë të kënaqur turistët që vinë me kol, e kërkojnë edhe më shumë atrakcionin me kol, me u rrit, me u zhvillu. Po, ne kaq kena mundësi me... Po. Dhe për fund, duke mos e zgjatër shumë, po dua të pyes se sa i mungojnë fëmijëve këto aktivitete dhe pse nuk organizohen më shpesh, sidomos vikendeve? Po, fëmijëve u mungon për shkak të pamundësive. Ashtu mendoj unë se nuk munden me ardhë. A shkollat nuk po marrin aktivitetet e duara për t'i pruar këto? Shkollat jo, hiç s'marrin aktivitete. Ndër që
mundet ma shumë me marrë aktivitete edhe verës, jo veç dimrit në kodrën e diellit, ka kalerim, ka edhe tjera atraksione që shëtisin në përbjesh. Lavderim, faleminderit shumë, e shihemi. Faleminderit edhe Hajde, juve. shkojmë ta filmojmë. Faleminderit. Dhe miqtë të dashur, jam me iniciatorin kryesor i cili na mbledhi sot këto fëmijët, na mbledhi neve si lider të ri me një kauzë shumë interesante që të vijmë dhe të vizitojmë malet e Tetovës. Jam këtu me qëndrim. Fillimisht po dua të pyes se si lindi ideja për të organizuar një aktivitet të tillë. Po, gent, ideja e kësaj ishte që parë se kishe mungesë të aktiviteteve të tilla dhe menduam që ta realizojmë këtë si një lloj projekti bashkë me kolegun tim Sadikin. Bëjmë diçka të bukur që na mungon neve këtu në vendin tonë. Pse pikërisht fëmijët? Po, fëmijët kemi shumë alpinistë të moshave të ndryshme, por fëmijë nuk kemi që shkollat ose ndonjë aktivist që mund i marrin që i nxjerrin në natyrë fëmijët. Nuk kam dëgjuar ndonjë organizim të bëhet, por atë thash edhe unë ta bëj një gjë që se kam dëgjuar dhe ta provojmë. Po. Si do del. Qëndrim, mu po m'pëlqen shumë kjo iniciativë të cilën e ke marrë për arsye që e dim që fëmijët janë më tash të zhytur në rrjetet sociale duke nejtur në shtëpi dhe nuk po mundem faktikisht nuk po i japin vetes mundësi që të dalin dhe të shijojnë këtë natyrë të mrekullueshme, e cila gjithsesi që sjell edhe lumturi deri tek ata. Si po ndjehen fëmijët sot? Pikërisht, edhe unë mendoj se është një gjest shumë i mirë që dalim në natyrë, të largohemi nga ato
4 muaj që rrim në rrjetet sociale ose në teknologjinë. Besoj se fëmijët ndjehen shumë mirë, janë të kënaqur, qeshin, luajnë. Besoj se shumë Po. Tash të pikat shkurta dua të di unë sa herë në muaj organizohet kjo apo e ke organizuar vetëm sot apo do të fillosh të organizosh edhe herave tjera? Them drejtën, unë bëjmë organizime po në stinën e dimrit, bëjmë organizime me skijim. Kjo është organizimi i parë që bëjmë me kolegun tonë dhe mendojmë që ta vazhdojmë edhe edhe në vazhdimsi edhe tjera po. Se i përket rrezikut që mu marrë meja që është e prind që jenë të na shiku neve, mendojnë që nëse i lanë fëmijët vetë me juve, a do t'jenë në rrezik? A çfarë masa sigurie keni para pa ju për fëmijët? Normal ne kemi para pa rreziqet, por nuk ka ndonjë rrezik që mund ose të lëndohen fëmijët ose diçka. Mund të them të rinë të qetë, nuk ka ndonjë rrezik. Ja vlen të dalësh në natyrë. Këtu duhet të cekim pasi që edhe te qëndrimi ka dhe një ekip mjaft profesionistësh i cili numëron një numër të madh, i cili qëndron për krah fëmijëve gjatë gjithë kohës. Qëndrimi nëse po të marr shumë kohë, po shkojmë deri në destinacionin jonë i fundit. Po, shihemi pastaj. Shihemi. Sipas një publikimi të Departamentit Amerikan për Shëndet dhe Shërbime Humane nga Washington DC, nëse ecja zhvillohet në natyrë, hiking, trekking, bjeshkatari, ka ndikim të madh në shëndetin e njerëzit. Personat që ecin rregullisht jetojnë më gjatë, peshojnë më pak, kanë shtypje normale të gjakut dhe shijojnë në përgjithësi një jetë më të shëndetshme dhe më kualitative se personat që ecin shumë pak. Ecja më shumë se një orë në ditë ndihmon në jetëgjatësinë tuaj në mënyrë të konsiderueshme, rrit energjinë trupore dhe përmirëson sistemin motorik të njerëzit. Është mënyra më atraktive për humbjen e kilogramëve të tepërta se cila do dietë botërore. Ecja ndihmon jashtëzakonisht në shëndetin e zemrës, stabilizimin e shtypjes së lartë të gjakut, zbutjen e depresionit dhe stresit, ngadalëson procesin e plakjes, ndihmon shumë në ruajtjen e qëndrueshmërisë së skeletit njerëzor, bën një lloj riparimi të mushkërive tona, pra e ndihmon trupin që të lirohet prej toksinave. Pas një ecje të lodhshme do të fleni më mirë, mëngjesin tjetër do të zgjoheni mes pishave dhe cicërimave të zogjve të lumtur dhe po mbyllni shprehje të shëndetshme që në fëmijërinë tuaj.
Dhe miqtë të dashur, tash që jam me gjithashtu edhe njërin ndër organizatorët të këtij aktiviteti mjaft interesant. Jam këtu me alpinistin e licencuar Sadikun. Sadik, fillimisht po dua të falenderoj që na thirrë neve si lider të rit jemi pjesë e këtij aktiviteti dhe me ty po dua të zhvilloj një bisedë pak më ndryshe edhe këtyre maleve. Fillimisht më thuaj pse përzgjedhët pikërisht këtë pikë për ta zhvilluar këtë aktivitet. Pushim, gati nëse njerë fillimisht ju falenderoj edhe që arritët deri këtu, se ajo është e pjesa më e vështirë që të arrini deri këtu. Pastaj nga këtu une u kryoj dhe u ofroj një besim plot gjithë turistëve, pastaj edhe turistëve lokal të themi, si që jeni ju tash në këtë rast, që të arrinin deri në këtë pikë në fshatin Bozov që jemi tash, edhe nga kjo pjesë vazhdon edhe Parajsa, Peshari që kemi në Papavi. Dhe më thonë, fillimisht kam filluar që 5 vite të mere me këtë alpinizëm, me gjëra të tilla. Edhe jam mundu që ta zhvilloj këtë ide bazuar në fshatrat malor të Tetovës. Se ajo ka qenë një nevojë e padiskutueshme që t'u tregojmë njerëzve nëpërmjet gjithë, domethënë mikpritjes që kanë patë këto fshatar këndej, edhe bukurisë që i ka prek këto fshatara. Besoj se kjo ishte se përket saj. Pse pikërisht përzgjedhët fëmijët që të jenë pjesëtar të këtij aktiviteti? Do me thonë, ideja ishte gjithë që fëmijët t'i bijmë deri këtu, t'i prekin këtë zona, të pa prekur t'i themi, nëpërmjet të guidave të licencuar si që jam unë, edhe bashkëpunëtari im, edhe ideatari i përbashkët si që është shoku im qendrimi. Edhe arritëm që ta krijojmë këtë ide dhe të njëjtën mendojmë që ta mbajmë edhe më të qetë, që ta arrijmë të jemi ma gjithë përfshirës në krejt rajonin tonë dhe të mirëpresim fëmijët e gjithë familje që të vinë të kenë shëtitje të ndryshme, si sot që organizuam shëtitje me kuaj, pastaj shëtitje me ciklizëm, të bëjmë edhe ciklizëm malor, e shumë të tjera. Shkaku ishte të gjithë fëmijët t'i nxjerrim edhe nga kafenet, t'i bijmë nga këto pjesë, pastaj edhe të arrijmë që të ndikojmë edhe në karakterin e tyne, e cila më vonë do të ndikoj edhe në zhvillimin e personalitetit atyne. Edhe në të ardhmen, pastaj do të jenë ma të fokusuar në atë se çka duan ose çka nuk duan. Po. Sadik, ti si alpinist i licencuar, po dua të të pyes pasi që po besoj që prindërve të cilët janë duke na shiku, ju ke lënë përshtypje me këtë aktivitet. Mirë, po prindi si prim e ka frikën ta lëshon fëmijën vet. Çfarë lloj rreziku ekziston këtu dhe ai është të përgatitur për atë lloj rrezikeve? Gendi shif, unë vazhdimisht e kam thënë këtë, njerëzit pavarësisht moshës që kanë, ata më shumë rrezikojnë në pjesën e qytetit se sa në këtë pjesë këndej. Atje rrezikohemi prej njerëzve, rrezikohemi prej ajrit të ndotër dhe prej shumë gjërave. Këtu shembull, nëse keni prezencë një person përgjegjës edhe një person, një guid të licencuar, ai duhet besoj, domethënë do të jetë i përgatitur që të marrë atë barën e prindërve, por në pjesën e malit. Edhe besoj se ajo do ndjehet edhe nga prindët, do kaloj një kohë gjatë derisa të mëson. Normal ajo është që ti besoj fëmijën dikujt tjetër, po me kalimin e kohës besoj që do arrijmë edhe atë, edhe do ja dalim, do kënaqemi, do e bëjmë si një aktivitet standard që do ndodh në këtë pjesë. Një përgjigje shumë e bukur, me që tha që do të ndodhë si aktivitet standard, si pritet të realizohen aktivitetet të tilla, do të ketë mundësi edhe fëmijët e qyteteve të tjera të kyçet nëpër këto aktivitete. Si e keni planifikuar zhvillimin e këtij projekti? Edhe këtë radhë, çka e bëm këtë organizim, ideja ishte që të bëjmë edhe kamping. Domethënë të vijmë edhe të flejmë në tenda, por nuk i arritëm shkaku i temperaturave të ulta që patëm. Edhe vendosëm që nga pranvera mendojmë që t'ja nisim, edhe do jese gjithë përfshirëse, do organizojmë edhe për qytetet tjera të cilët do duan që fëmijët e tyre të kenë edhe eksperienca të ndryshme malore, do i mirëpresim që të vinë në këto pjesë, edhe do shoqërohemi bashkërisht në këto vende të bukura. Po, duke mos të marrë shumë kohë, dua të di edhe një gjë tjetër. E kam lexuar që ecja edhe në mal zhvillon inspirimin dhe motivimin tek njerëzit. Sa është e vërtetë? Tepër e vërtetë është. Foli nga eksperienca personale, ka patur raste edhe të disa ngecje të mendimeve ose diçka. Mali ka qenë ai shërimi i gjithë këtyre mendimeve, edhe që më ka bë, edhe që më ka dhënë një ide plus ose një motiv ose një inspirim për diçka që të zhvilloj edhe në nivele tjera. Kabaja. Djema, a mundem ju bashkan gjithë pak? Po.
Po jam lodh. Ju ai një lodh? Pak. Gjithë këtë energji që keni ju, bravo ju qo. Si e kalu ditën sot tregom ne? Shumë mirë. Hecëm, shëtitëm me kuaj dhe shpresoj të vim shumë shpejt. Po ti Ledian, si e ke kalu ditën? Shumë mirë, ecëm shumë, më kalëm për shtypje, kemi shëtitur me kuaj, erdhëm këtu, jemi knaqur, jemi ullur, atje lartë, shumë mirë. Bukur shumë. Prej sot më kalëm për shtypje shumë alpinizmi, edhe do vi që prap këtu, që t'ecë më shumë. Edhe ti edhe dërsi po thonë që keni marrë prap këta, keni me më thirë mu kur të vini prap këta? Po. A majni të më premtu që keni me më thirë? Po. Kena marrë prap këto. Me që dashur edhe unë jam lodhë shumë, po përshojme pak pas të kemi me vazhdu prap të lartë. Sot ku koha më e madhe kalohet në trafik, në punët e përditshme me telefon apo përpara televizionit, është shumë e vështirë të gjendet kohë për një bisedë të thjeshtë me fëmijët tuaj. Për të mësuar më shumë rreth shkollës e shoqërisë së tyre, e aq më pak për të shijuar atë që natyra na ofron. Koha e kaluar në natyrë eliminon shpërqendrimet dhe përpas faktit që do të jeni më të qetë, do të mund të jeni edhe më të hapur për biseda me fëmijët tuaj. Shumica prej nesh janë të rrethuar nga mundësitë e pafundme për zbavitje në shtëpitë tona. Mirë po, kthimi në pyll i detyron fëmijët të argëtojnë veten me shkopenj, shkëmbenj dhe rrër. Ky lloj lojës krijon kreativitet që do t'i sjellë dobi fëmijëve tuaj për dekada. Përfitimi më i madh i ecjes me fëmijët tuaj është mundësia për të kaluar kohë me ta. Ju krijon kujtime, mbështeteni tek njëri tjetri, për të ngjitur në kodra dhe për të ndërtuar besimin që do t'ju çojë përpara për vite që vijnë. Ne ju sfidojmë që të merrni fëmijët në një udhëtim ditor në pyll, mal, lum apo shpellë, sepse kështu t'i mësojmë brezat e ardhshëm të rinjt, të vlerësojnë dhe të kënaqen me natyrën. Cilat janë shtygjet më frekuente në këtë zonë? Po shif, këtë zonë ka shumë shtygje, varësisht prej peshës edhe vështirësisë. Kjo në të cilën ecim këndejnë, qofse vazhdojmë për këtë shtegu, arrim deri në zonën e Leshnicës, në luginën e Leshnicës. Është një ndër luginat më të bukura në këtë pjesë dhe mund të them edhe më e bukura edhe në pjesën tjetër të sharit të Kosovës. Më thënë, për ndryshe ka edhe një ujvar tjetër, e cila është po ashtu në këtë zonën e Leshnicës. Në këtë zonë po ashtu ekziston edhe liqeni Karanikolës, e cili është po ashtu në një lartësi më të madhe në krahasim me luginën e Leshnicës, i cila gjendet në lartësi afër 2200 metër në altësi mbi. Po ashtu edhe tjerat relativisht aty poshtë naltja. Çfarë lloje të kafshëve ekzistojnë në këtë zonë? Në këtë zonë fauna është shumë e lloj-llojshme, duke filluar nga dhitë e egra, të cilët frekuentojnë në këtë zonë, menjëherë në kepin nërmen ose gurin e mesëm, si që i thojnë me thënë njerëzit lokal ose fshatarët e Bozovcës. Pastaj ekziston ujku, ekziston dhelpra, pastaj ekzistojnë edhe shumë shtas të tjera, por të cilat nuk mund të arrijmë që t'i shikojmë. Do të thënë, interesante është se ekziston edhe ujku, por edhe më interesante është se askush nuk e ka pa, por vazhdon të ekzistojë. Ajo është mrekullia e gjithë faunës në këtë pjesë. Mosh. Më kalon përshtypje shumë kjo ecëm këtu, kjo eksperiencë. Kam të pyes diçka, kur do vim edhe një herë? Po, vjen mirë se jeni kënaqur ju, por nëse vazhdojmë kështu, besoj se da shpejtojmë më shumë më herët, javën tjetër, muajin tjetër. Si ti se kohë e mirë, do kemi organizime më të shpeshta. Edhe unë kam një pyetje, çfarë ushqime duhet të marrim kur të qëndrojmë një ditë në mal? Po, është më rëndësi të kemi ujë të mjaftueshëm për një ditë, do me thonë të kemi edhe ujë rezervë me vete,
ushqime të thata, ushqime me kalori, çokolata, kryesisht qenë të thata ushqimet.